pazarit, plera. Keni turp keni. Plera. Po na tregoni në pazarit. U bati, se bëni. Ai duhet. Ai duhet. Ai duhet. Cila është e fytyrë çepi? Er plera. Çel besira. Vale na jeni këtu. Ju tregoj u çepi ju. Keni turp keni. Bani për fytyrë. Nuk jem njerëz. Nuk përfaqëm në çeli. Ju hajtani më shkuar. Edhe vjen këtu ai që është arrogant. Çeki jep tur. Jep tur. Jo ti ti jep njerëz. Ti s'e ke vazhdaja jo ti deputet. Kush do provoj më vogël ai tur. Ti je hajtu më mashtrua. Hajtu. O mo su kreko. Moçe. Anonimi me 3 milion euro.